Dhe ja ku jemi rikthyer në valët e Top Albania Radios me Kris Dragoti në studio. Në një shumë so much. Dhe unë dua ta nis me sugjerimin tim të librit që e bëj çdo javë në lidhje me temën që tema është dua por nuk jam gati dhe libri për sot është i huaj Normal People, i cili është një roman po themi modern, i cili përshkruan lidhjet e ndërlikuara, pra është dashuri apo është interes. Po pra, tani ja sugjeron Kristit ti. Jo, ja sugjeroj publikut se Kristi është mjaft i lexuar. Gjithsesi po të duash Cili- mund ta cili? lexosh. Po ti e ke Normal lexuar? Normal People, nuk e Nuk kam lexuar. lexuar. Ta lexoj, do të ta tregoj. Ku e more këtë informacion te chati? Do ta Google-in. Chatin nuk e kam të shkarkuar me Dean ndoshta e ke ti. Po mirë, do të na do na i tregosh pak se çfarë të kanë thënë publiku në boxet e tua. Uh, po le t'i shohim. Okej. Nuk ka Një audio. fjali që shumë vajzave i ka rënë për pjesë Po ta nuk e dëgjojnë. bëjmë dot e për Të Kristin? dua, por nuk jam gati. Nuk Për e çfarë nuk dëgjon janë gati Kristi. ta çuna sot? Tallën, është lojë fjalësh apo thjesht janë të sinqert? Le të pyesim shqiptarët. Jo, më pse më i thon. Nuk e ke thënë? S'na ka rastis rasti. Këtyre mungon burrnia, s'ka bërë ushtri akoma. S'ka bërë ushtrinë. Vej ta mama Kris. Nuk kanë as punë, Jo, as se dëgjoj, shtëpi, asgjë. Mungon çik kurajo, pak leku, gjitha. Të gjitha u mungojnë, ë. Do të rriteni çik profesionalisht pastaj. Hajde, hajde se e shkurtër fare, mos më ik. Hajde këtu. Që i kapi nga dora. Po mirë, këtyre shokëve tu çaj mungon? Kurajo, leku, ça? Të Se di, leku mendoj. Po. Një ndër shkaqet kryesore. Se di pyet çunat. Ka thënë ndonjëri? Jo, son jam e martuar. Po lekë mos plotësohen asnjëherë se thot bona dikushi që të bëjmë në gjë mbrapa. Po mirë, është më mirë që ta thonë të vërtetën kështu apo ta mbajmë me fjalë të ëmbla tjetër? Po mirë me e majt me fal të ëmbla, po dhe ke vërteta të paktën ja shkurtojnë, ja presin rrugën. Qa të mund të që i mungon, i mungon. Sa i mungon leku, kurajo? Po, po, leku, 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 kryesore, leku, leku. Atë se s'mund ta di unë, se unë e kam musën time. Se ti ishe gati domethënë. Ndoshta lekët. Është më mirë ta thonë të vërtetën kështu që shiko se s'jam gati apo ti mbajnë me fjalë të ëmbla? Po shumica i mbajnë me fjalë të ëmbla. Thënë pas ka Edi Rama faj. Ai e ka fajn, do dale ai, do futen këta budallej mena. Gjithë janë, gjithë këta që janë ajduta e budallej, ta do futen gjithë mena në burg. Kaq. Jam i martur. Pengje, ça mu i pengon këta? A veglet, veglet ndoshta mungojnë veglet. Mungojnë veglat, veglat e punës. E, ato që bëjnë tokën. Tash i ka goca shumë, çuna ka pak edhe. I bie të mbajnë nga 2-3, ë? Po jo më se nuk i del dot një. Po të biesh pa dark nuk zëvën shumë e mirë. Po mirë, e kanë fajin çuna domethënë. Jo, mos kanë fajin çunat. Çunat duhen sa më shumë goca, të jenë më të bukura. Se unë jam martuar me kështu kot. Je martuar kot. Kot, kot. Ua, po nuk i gjëra mungonin, veglat edhe lekët, ë? Pa veglet dhe lekët, kështu s'ka gjë. Problemi ka ike koha e dashurisë, ka ike koha e miqësisë. E mungon këtyre kurajo, leku, ça? Si puna lekra, se leku ne ke sot, sa e ke, e ke sot, se ke nesër, e ke sot, e ke nesër. Si që ti e ti zënë e dashur, sot me këtë kohë si ka ardhë, nuk i besohet një njeri, një ditë, një javë, një muj, një vit, 10 vjet. I ke thënë ndonjë vajze të dua apo nuk jam gati? Ja ke Po thënë? fora më se them fora, se e kam jetu jashtë shtetit, unë e di, jam Ka ardhur koha, je gati ti? Që nuse do, që nuse do marrësh ti, da jetë nërjet plaka 56 vjeç, nërjet 56 mjesit, për shumë duhet mu nuse ta mërët nërjet 12. Ishte për Instagram, për Facebook, për me pa Instagram. Ka vajzat mira plot. Po s'ka më vajzat mira, ti ishe pas vajzat mira, s'do ishe sot 30 vjeç unë beqar, s'do ishe ti ndoshta sa vjeç, s'do ishe beqar, ti. As do ishe tjetër i beqar. Për interes të do, a sot se këto bashkëjetojnë me një tjetrin, bashkëjetesa është gjëja më e fllishme që ekziston. Dhe një nga një individi dhe ndaj një individe. Përse Mua ma kanë thënë je shumë e bukur edhe jam gati të martohem me ty. S'ke pranuar ti, ë? Jo. Po pse s'ke pranuar ti? Unë kam dash atë që ka një zemra dhe atë që ka një zemra kam marrë. Unë për vete ja them bom ku e pëlqen një mashk. O vlla, më pëlqen, pse m'ja bo me pi kafe? Ose sa ke ore, me gjeti pretekst. Ja e pi. Unë jam martuar, kam bërë fëmijë, jam bërë gjysh. Ky brez i ri se ju ishit ndryshe. Po nuk e di si e keni juve, si e doni juve për shembull. Mirë, ça i mungon këtyre kuraj? Ne ashtu si e deshim e bëm. Si e bët? Ne bëm për shembull paqe fare, me flamur të bardhë. Po ju me ça flamur? Ne kemi me të kuq. E, kështu po vazhdoni se keni mirë. Kot thonë se janë gati çuna, gjysma atë ishin të martuar këtu. Është dhe një. Ditën e mirë. Enxhi, Enxhi. Oh, wow, Enxhi. Ti çfarë më bëri më Nuk shumë e di. përshtypje? Pse të gjithë thoni vetëm lekët, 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 lekët. Ore, ore, Ja, ja. unë kuptova Më ishte bëri një përshtypje mua? sekond. Më falni, kishim tre top probleme. Ishin Lekët, lekët, Veglat. veglat dhe Edi Rama. Po. Këto janë Më bëri përshtypja ai çuni që tha që bashkëtesa është e fëlliqur. Po, dhe ai, po ai. Jo, mirë e ka. unë, shiko, unë Unë jam shumë kuptova pro vetëm një gjë nga kjo bashkëtesës për video vete. sot. Kuptova që Kristi s'ka asnjë problem, sepse zero të kishte. Edhe nuk ke problem nga Mua, leku. nga lista tani mua ti- Po te veglat o Kristi, a ke probleme? Një rregull. Te veglat kam ca vegla. Çfarë veglash? Kam një kuti me vegla, bëj riparime. Po ato të emergjencës? Ato duhet i marr. Ha, është Ato më mungojnë. Ato do flas sot për Dhe ato të pasi të emergjencës. marrësh ato me zëri do martohesh direkt. Po. Tregoja Erikës Ato duhet i pastaj blej. do të me besoj. foto që të besoj që i ke blerë. Okej? Ato duhet i blej në fakt. Erika Se do kam të çojë ca me foto riparime që- veglat E emergjencës. Të emergjencës. Yes. Se kam ca riparime kështu të shpejta që E të që bëj. tjera ti kishte. Erika dil për A i ndjek e dashur jote intervistat e tua? Për pak. Ëm, Ne po xhirojmë këtu? Sorry. Po, Ah, okay, super. E, se ishte shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Prandaj e pyeta. Jo, shumë mirë. Zemra. E di, o Kristi, unë ti e bëre të pyetje nga që po ndihesh shumë komod me ne dhe të duket sikur s'jemi fare në Po duke pra, e, xhiruar. jo, ë? shumë shumë rrjedh me rrjedhje e, e Ky bukur. djalë, ky djalë më pëlqen se e kam rrjedhje. situatën. Ka rrjedhje ndaj vi veglat e punës të rregulloj. Tani Se çfarë e bërë than? djali me Ë, siklet. Veglat, Veglat e Lekën, punës. Edi lekët, Rama. Dhe Edi Rama. Edi Rama. Me Edi Rama mirë ke muhabetet? Edi Rama. Mirë ke muhabetet me Po. Edi Rama. Dhe çojmë një mail. Shive shkruaj. Dhe çojmë me mail. Qethen të njëri Dhe çojmë me berber. mail Edi Ramës, sa më na këtë parasysh. Po, Po se ka pse shpirt jo? artisti Edi Rama, edhe ti Kristi ke shpirt. Po, e ka, po nuk e di sa mirë e përdor. Literaturë. Ti e Nuk e di sa mirë. ë, Ai bashkë përdor penelin. bashkëtullaci im në fuqi. Jo, penel nuk e di si e përdor. Atë duhet ta shikoj një vijim, domethënë. Që ka Por plakë. ë, e, tani ato të tjerat nuk e di sa mirë i përdor. Okej. Me inteligjencat artificiale të tjera më duket shumë tallje. Po, mund ta Shumë, modifikoj ai shumë edhe tallje. veglat mund t'i E, modifikoj. oh, publicitet ju lutem. Kam nevojë për publicitet të rikthehemi. Dëgjojmë lajmet. Wow, çfarë bisede miq.